Të I cili gjdo kënd apo e tjetër, cila ja, ka një. Basha për shembull, Basha ka qenë në Euro News Albania sot, me Themi Samardzijun, dhe përjashtoi bashkëpunimin me ju, tha, unë do bashkëpunoj me partitë e reja. Ky nuk bashkohet. Shiko. Po qesh sepse partitë e reja që Jo, Basha se ka në më mend parë qeshe se nuk tha ka afër ndër më mend, tani Bashën. qesh, po pse qesh tani për Jo. shembull? Jo. Sepse partitë e reja që Basha ka ndër mend nuk e ka ndër mend Bashën. Prandaj po qesh. Të pakën 2-3 prej tyre në deklaratë publike kanë thënë që nuk do të bëjnë aleancë, pakt, kontratë politike me Bashën dhe me të tjerët. Kështu që le ta lëmë Bashën në vetminë e tij, sa do iluminuar ose e iluzionuar qoftë kjo vetmi, dhe të flasim për ata faktorë që mund të bëjnë diçka për ta zhvendosur opozitën dhe për ta bërë atë një forcë që sheh nga pushteti dhe e mundson pushtetin dhe rotacionin. E kuptoj. Mirë, unë do ndalem pak tek vota e diasporës. Partia Socialiste i ka kushtuar shumë vëmendje votës diasporës, ta Ulant Balla, një peshqe e lehtë e Partisë Socialiste, do të merret me diasporën, ka nisur takimet, ka filluar organizimi i Partisë Socialiste. Ju ku jeni? Sepse nga gjitha sondazhet dhe ju e dini patjetër më mirë se sa unë, ju jeni njohës shumë i mirë i zgjedhjeve, target grupet që duhet të shikoni etj etj, duket se vota e diasporës do të jetë e papritura e madhe dhe që mund të çorodisi lojën e sigurt të tavolinës që tashmë partitë mëdha e din dhe të voglat. Ju ku jeni me diasporën? Shiko, po, spari Partia Socialiste ka bërë zero, s'ka bërë asgjë për diasporën, nuk më duket e drejtë të Jo, ka thuash nisur se ka bërë shumë, fushatën, sepse ka jo, qenë një... ka nisur fushatën, Okej, do në atë rregull, them. Ka nisur jo, po e fushatën them këtë atëherë, takimet po e me them më për diasporën. parantezë. Po. Pa tjetër që ka nisur se u detyrua, nuk e nisi nga dëshira, se po ta kishte pas të dëshirën e madhe në pushtet, me të gjitha pushtetet, ka qenë aty prej 2013-ës, pra prej 12 vjetës dhe mund të kishte bërë më shumë. Krijoi bërë një samit qeshërak diaspore i vërdallisë shqiptarët pak nga ata Amerikës ku un kam shumë miq që më thonin i vërdallisë sa ndaj këtej pa bërë asgjë, pastaj bëri ministrinë e diasporës e cila bëri gjithashtu një vrim në ujë, nuk e futi në asnjë moment në agjendën politike votën e diasporës, e premtoi në 2013-ën dhe nuk bëri asnjë përpjekje, por bëri këtë tallavan e samiteve dhe të ministrive dhe u detyrua nga propozimi i Partisë Demokratike dhe nga vendimi që ka dhënë kushtetuese për ta njohur votën, për të futur në sistem votën e diasporës. Pa folur pasaj për hilet që i presim që t'i bëjnë rrugësi për siç e ka në traditë. Kjo është sa i takon fushatës sigurisht. I kanë mjetet e shumta dhe të gjithë të dim dhe do të bëjnë atë që bëjnë makinerinë e propagandës nuk është se duan shumë për ta Qartë. vënë në lëvizje. E kanë gati, e kanë qeverisur Shqipërinë me makineri propagande dhe jo me makineri qeverise. Sa i takon Partisë Demokratike, sigurisht jo çdo gjë që ne bëjmë kapse të bëhet publike, por Partia Demokratike po punon me modulet, me njerëzit, me formulat për të pasur gati strategjinë së shpejti, shumë shpejt, strategjinë e saj për diasporën, por nuk duhet harruar propozimi nga qenë Partia Demokratike, këmbgulja Partisë Demokratike dhe ishte gjykata kushtetuese, fuqia e saj që e detyroi mazhorancën që më në fund pas 12 vitesh në pushtet të pranoi i fundit vend në Europë, ne ishim të fundit që diaspora, shqiptarët E qartë. e vendeve të tjera që kanë lënë atë dhëm dhe jetojnë kudo, Europë, Amerikë apo gjithë, të votojnë. Ky është sigurisht një zhvillim pozitiv dhe Partia Demokratike e lexon drejt dhe si duhet E qartë. këtë Vullnetin e zhvillim keni. dhe do të bëjë çmos që ta kapitalizojë votën e diasporës. E kuptoj. Mirë, unë falenderoj Lela për gjithë opinionet që ndam së bashku në studio. Faleminderit. Isha me Alfred Lela, është ekspert i politikës e Cimotej.